Kardinali im Zot Mikel Koliqi filloi të shkruante një opera që ende nuk i dim arsyet se përse nuk arriti ta përfundonte. Por një ari e kësaj opere ka arritur të shpëtoj dhe të punohet për vokale piano nga nipi i tij, kompozitori i njohur John Simoni. Ajo është dritën e botimit në librin me titullin Melodit e popullit tim, me autor Giovanni Luci. Lirikat që botohen përshkruajnë motivet e pothuaj të gjitha trevave shqipfolse. Cilat janë ato? Këto janë disa lirika që janë për herë të parë. Për shembull është një këngë ose lirike e Vincenz Pranushit. Unë kam një rastisht një spektakël që u bati për një televizion privat që kënoshin amatorë. Dhe të nëshin këngë si mas dëshirës. Ku ishin një këngë shumë e çuditshme, unë nuk e kisha ndonjë kurrë. Më interesoi më muzikantët që ishin aty orkestrantë që është kjo këngë e bukur, dhe më treguan që është një kompozim i atë e Vincenz Pranushit. Mjeshtri Robert Radoja ka realizuar me një dëshirë dhe përkujdesje të veçantë pjesën më të madhe të këtyre lirikave, siç janë lirikat e atë Vincenz Pranushit, A vjen për mu pranvera. Lirika e famshme Kaçurrelat e tu të Garc Çunit, apo ato të fillim viteve 1900 me krimtarin e atë Vincenz Pranushit, Kardinal Mikel Koliqit, e të tjerë. Por si lindi ky libër? Shumica janë për herë të parë. Është jo vetëm kjo lirika e atë Vincenz Pranushit, por është edhe një aria Cecilës shmendur e Kardinal Mikel Koliqit. Kardinal Mikel Koliqi filloi me shkruaj një opera. Unë nuk e di, më jam interesu mjaft edhe me muzikanta, me muzikolog, por nuk din asnjë një ndërshkrim ose si është titulli i operës të vërtet. Por kjo arje ka shpëtu. Ma nipi vetë John Simoni, kompozitori dhe muzikanti i shuar. Kjo nuk është vetëm për shkollat muzikore, këta edhe amatorët, artdashi, dashamirësit e muzikës, pra që studiojnë, që njohin pak muzikën, notat muzikore, kjo për kanto, kjo për pianoforte, mund të jetë shumë e vlefshëm. Në botim bëjmë pjesë edhe lirikat e kompozitorëve Tish Daia, Leonard Deda, Kujtim Laro, Nikola Azoraqi, Zef Çoba, Limos Dizdari dhe kompozitorët kosovar Regjo Mulliqi dhe Rauf Dhomi. Botimi risjell tek leksuesi Ardashës edhe njëherë këto pasuri të çmuara të skenës shqiptare. Disa nga lirikat e tyre kanë fatin e publikimit para haresës dhe humbjes të plotë të tyre. Ato do të jenë të aksesueshme nga muzikantët, por edhe studentët e degëve muzikore në auditore. Këto lirika tani të notizuara në formë digjitale mund të ekzekutohen në mbar trojet shqiptare.